Flakët dhe re të tymit prej 4 ditësh kanë pushtuar fshatra të tërë të bashkive të VAUTD-s dhe Shkodrës nga djegjet në landfillin e Bushatit. Bashkëtesa me tymin dhe aromën kundërmuese është kthyer në një sfidë me vete për këto familje që cilësojnë katastrofike situatën në fjalë. Për ma gazep nuk ka mos është. As nuk mund të hapim drejtore, as mund të zirrim rroba jashtë, as mund të bëjmë asgjë. Kena bë shpimet, është bë ujë naft, nësë kena ujë, as kena asgjë. Plus të polejnë edhe fëmija sakota, polejnë edhe në baktia sakota, gjë nuk bëhet në për ora, as prodhim, as perimi, as gjë, në të në smunjët, në të përbën në gjithë me smunjë moshnish. Problemit mërshëm për Zotën, që këna me bona në stapyt njeri për këtë punë, se për hatër tina nuk e kishë në desh të përit, se kush e për unë, që u bo, te ku bo, nuk dim gjë. Në halë bol jena, se kam i dhonë drejtim nuk dim. Nas mund hapim drejtore, as nuk mund delim jashtë, me morë frim për veti. Na ka kriju edhe grymjen, fyt. Qa me thonë ty, me të rinë e madhe. Vesh Zoti e baft mirë, gjithmonë kjo zonë, as ka me të burim ujit kun, kena bo shpime, kena bo tëna janë këtë notu në bërë peshku më përdri, e s'ka me të gjokë, nuk si e ka qitë fare shtë gjokë. Të është një, si të din, të njerëzim të japin drejtim. Problem shumë është se unë jam e smur me azma dhe të monal fryma, fëmija nuk munen me jetu këtu të shkollë, sa s'kërkush. Edhe tonë që është mren, është prisht prijarit pist, ujnë e kena shumë pist një aty nuk munën mungi me frym. Na jena në hall, veç me lëshu shpijat. Sa vështirë situatë? Shumë vështirë, se unë s'mon marrë frym. Apel kena, të shdukun për aty, se në s'mon me rritë fmi to. Unë ka një këton fmija për ti venit, që se janë bëha me torinat, se kena ujnë i to. Na vjen ujnë i to, a zisë si kurbi. A të është djegja, të është, që i kam mëllën, është, shpinë e reja kam mëllën. Edhe vetë jam e smur, me ozma, edhe më nallet fryma. Të favorizuara nga era, mbeturinat po vazhdojnë të digjen pavarësisht përpjekjeve të forcave zjarfikse. As rreshtit e shiut për 2 ditë me radhë, por as zjarfikset nuk arritën të shuajnë flakët. Aktualisht po hidhet dhe për të izoluar zjarin, por tymi vazhdon të jetë ende problematik. Për shkak të shtresave të depozitimit të mbeturinave, dyshohet se zjarri ka depërtuar në thellësi, duke bërë më të vështirë fikjen e tij.